Mirë se erdhët miq në Të jetosh besimin. Sot do të flasim për konfliktet. Si mund t'i shndrojmë ato në konflikte të shëndetshme? E pra Bibla flet shumë për këtë çështje. Fjalët e urta kapitulli 15 vargu 11 tregon: Përgjigjja e butë e largon zemërimin. Tregohet një histori, historia e Eleanor Rooseveltit, bashkëshortja e presidentit shumë të njohur amerikan Rooseveltit. Ajo ishte një grua që jetoi për vite të tëra mes konflikteve personale, dhimbjeve familjare dhe zhgënjimeve të thella. Martesa e saj me Franklin Roosevelt kaloi përmes plagëve të rënda emocionale. Kjo grua kishte çdo arsye të bëhej e hidhur, e ashpër dhe hakmarrëse. Por në vend të gjitha këtyre, ajo zgjodhi një rrugë tjetër. Diku ajo thot: askush nuk mund të bëjë të ndihesh inferior pa miratimin tënd. Në vend që ta shndronte dhimbjen në armë, ajo shndroi në forcë ndërtuese. Kjo grua e kuptoi se ashpërsia do ta shkatronte familjen e saj dhe veten, por butësia dhe qetësia do t'i shëronin shpirtin. E pra në familje ndodhe një njëjta gjë. Konflikti nuk na përcakton, por mënyra se si ne reagojmë ndaj konfliktit. Së pari, më lejoni t'ju tregoj që konflikti zbulon karakterin, nuk e krijon atë. Konflikti është një lloj si zjarri, nxjerr në pa çfarë ndodhet brenda nesh. Filozofi i antikitetit grek, Sokrati, do të thoshte: njeri njeh veten. E pra miq, familja është vendi ku ne njohim veten më mirë se kudo tjetër, sepse aty dalin në dritë krenaria, durimi, frika, dashuria, komplekset tona. I gjithë personaliteti ynë shpërfaqet. Së dyti, butësia nuk është dobësi, por forcë e disiplinuar. Asnjëherë mos mendoni që do t'ju marrin të tjerët butësinë si dobësi, nëse do të vijoni të jeni të butë me ta, pavarësisht sjelljes së tyre. E pra Eleanor Roosevelti tregoi se butësia kërkon më shumë forcë se sa kërkon shpërthimi i momentit. Në familje fitoria e vërtet është kur ne sundojmë mbi reagimin ton. Së treti, fjalët janë arkitektët më të mirë për të ndërtuar atmosferën në familje. Një shtëpi nuk ndërtohet vetëm me mure, por me tonin e zërit dhe mënyrën e të folurit. Kufit e gjuhës janë kufit e botës tonë. Nëse gjuha jonë është e ashpër, bota do të bëhet e ashpër. Nëse gjuha jonë është e butë, bota do të jetë një vend shërimi. Pyetjet për sot: a reagoj për të mbrojtur egoizmin tim apo për të ruajtur marrëdhëniet e çmuara? A jam i shpejt për të folur dhe ngadalshëm për të dëgjuar? Çfarë atmosfere po krijojnë fjalët e mia në shtëpinë time? Ja disa hapa konkret miq. Kur ndjen zemërim, ndalo dhe merr frymë përpara se të flasësh. Zvendëso akuzën me pyetje: si ndihesh? Në vend të thuash gjithmonë ti. Përdor fjalë që shërojnë: më vjen keq, të kuptoj, dua paqe, më fal, të dua. Një fjalë e butë sot mund të ndryshojë historinë e familjes për vitet që vijnë. Le t'i lutemi Zotit së bashku. Zoti i dashur, të lutem sot më mëso forcën e butësisë. Më ndihmo të sundoj reagimin tim përpara se të kërkoj të sundoj të tjerët. Vendos o Zot në gojën time fjalë që ndërtojnë dhe jo fjalë që plagosin. Bëj që familja ime të jetë vend shërimi dhe jo një fushë betejë e madhe. Zot, bekoj miqtë e mi këtë ditë në emrin e Jezusit. Miq, pres ju takoj sërish nesër në 3 minutë shënton.